Zbardhet një pjesë dosje së aksidentit të pazakont tek diga e liqenit artificial në Tiranë. I arrestuari Eldi Alushi pretendon se nuk ka qenë në makinë në momentin e përplasjes. Mjeti sipas tij drejtohej nga Emiliano Nina dhe pasagjeri ishte Jurgen Alushi, një kushërir i tij. Alushi pohoi gjithashtu në dëshmi se nuk i tregoi policisë pasi nuk donte t'i bënte keq shokut të tij Emilianos. Ky i fundit ja kishte kërkuar makinën dy herë për të marrë një shoqe dhe ja kishte dhënë. Ndër të tjera, Eldi Alushi shpjegoi se pasi u kthye nga aksidenti, Emiliano Nina fjeti gjumë dhe nuk tregoi asgjë. Sipas tij, një oficer policie e kishte marrë në telefon dhe ai kishte thënë se do të paraqitej vetë në komisariat, por nga frika ai nuk shkoi. Ndërsa pasagjeri në mjet, Jurgen Alushi, deklaroi në polici se kishte pirë vetëm një shishe ujë, ndërsa Emiliano kishte konsumuar tre bira kur ndodhi aksidenti. Masa e sigurisë ndaj tyre pritet të jepet të shtunën. Prokuroria pritet të kërkojë arrestin me burg për kryerje të veprimeve që pengojnë zbulimin e të vërtetës.